Jena bashkë. Duman kuqe moj bele ho, ma ban me sy, ma ban me do. Duman kuqe moj bele ho, ma ban me sy, ma ban me dur. Ma ban me sy, ma ban me dur. Të pret djali në oborr. Ma ban me sy, ma ban me dur. Të pret djali në oborr. Ke shtëpia me dërrasa, dil moj qame se përlasa. Ke shtëpia me dërrasa, dil moj qame se përlasa. Dil moj dil ti në dritare, vajzë qame lozon jare. Dil moj dil ti në dritare. Vajzë qame lozon jare. Bravo. Faleminderit shumë, faleminderit maestro. Shyqyr që e lam fund se s'na kishla pak nu. A përse, a përse Saranda se ke piktor, ke poet, ke gitarist, ke Shkrina, u këngëtar. shkrina. Jam të ndru emisionin prej janarit, krejt që shto kam bo. A kënani ju të në vitin? E kam edhe një propozim për Hajde. këtë vitin që po vjen. Haj bëni një gabim e krejt qeverinë e ardhshme doktora. Nese jenë kyç kogja shumë. Kyç, a? Kogja shumë. Nuk muj me mohu që kemi edhe do... Po është mirë, se e di që në më në fund ka me u punu shumë në shëndetësi, sepse duhe marrë parasysh kapacitetin edhe seriozitetin edhe përgjegjësinë që e bartin, menoj që edhe atje japin maksimumin edhe nuk devijojnë që shkan deviju shumica. Se Republika e Kosovës, kryeministrin e parë ka pas profesorin tonë, doktorin Bujar Bukushin. Po. Qashtë. Dhe le të mësohen me kryeministër doktor, mirë i shkon. Ta provojmë. Ta provojmë, nuk e di, po nejse. Po nëse motorin njeri e qeverisin mirë këta, këta çdo gjë tjetër kanë me qeveris mirë. Na nëse ja u kem besu jetën para në shtetin, që s'ja u besojmë. Naim, falenderoj shumë, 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 sinqerisht nga zemra për krejt. Doktor Defrim, faleminderit, unë shtu në kabla, ja kam urdhzu unë, ja kam ta thy gitarin ty. Njonë. Unë i falenderoj doktorat, Po. që më pranohen në mesin e tyre. Oh. Se në kuptimin më pozitiv, dali farë që i kam mashtruar, dhe më kam shumë. Pak i ke lanë rrugë të gjithë, po unë e di, do me thonë, muzika ka qenë në kohën kur ke qenë ti student, ka qenë muzika shpëtimi, po e tham kryesor për me mbajt familjen edhe për mja dalë. Edhe ke pas arsye të fortë. Po të kisha dhonë lirisht ktheu ka Na shëndetësia. drejtuesit e emisioneve flasim shumë. Unë e tham, gjithmonë nuk është të thënë për të thënë edhe për të dhënë të tërë. Jo, a? Do me Kështu thonë, që- ma mirë mja qitë pikën. Këta kanë edhe muzikoterapi, eshe? Po, e vërtet është. E vërtet, madje Visari është një prej atyre që e psikolog, një ndër psikolog më të mirë në vend, e që sinqerisht mënyra se si fol, mënyra se si bën trajtimet e tij me pacient, vlerësimet, është bashkë muzikoterapi. Visari është margaritari i mirë që unë e dua shumë se është djali i mikut tim më të mirë që tani jetën kemi muziku bashkë. Kështu që e përshëndesim Që mos babin m'ja e kallzu emrin, Visarit. Afrim Sadiku. Je, Po, pse mos m'ja kallzu? Daim, faleminderit shumë. Ke Faleminderit shumë ti. shumë kënaqësi me nis vitin me kaq energji pozitive. Edhe inshallah s'na u ka nu miki se aja s'mësun me të pas ty pa ato. Po, le të na fal këtë herë. Jo, jo, s'ka problem. Faleminderit shumë. Faleminderit Na do shumë. të kthehemi pas një jingle të shkurtër.